Definition of murder. Ky nuk është thjesht një serial televiziv. Dad, I haven't done Something anything! which you Është një thirrje ulëritëse e pamëshirshme, What are you looking for? që me gjithë fuqinë godet këtë shoqëri në pikën e saj më të brishtë. Fëmijët, në moshën kur vetja u kthehet në armikun më të egër. World is Sa i njohim vërtet fëmijët tanë? John. Scars we I kuptojmë apo thjesht i dëgjojmë ata? I see the truth. It's hard to believe, like all that from two symbols. I kujt është faji? I'm sorry, son. watch them I should have done better. Katër episode, You do not control what I fucking look at me now! Katër rrëfime që të bëjnë të ndalesh dhe të ndjesh. I need you to sit down. Për çdo prind, një mësim i vyer sa jeta. Fenomeni që gjithkush duhet ta shohë. Adoleshenca, premier më 17 prill, ora 21, në Tring Series. I mean, you've won. You want to wipe everybody out? I don't feel I have to wipe everybody out, Tom. Just my enemies. Here's Charlie facing the fire, and there's George hiding in Big Daddy's pocket. If I ever see you here again, you die. Who's this guy? This Donnie, a friend of mine. Say hello to my little friend! The world, Chico. You did the right thing. I want to war with these people. Porosisni tani dyshekun Dormeo iMemory S Plus me 8 mënyra kombinimi në një dyshek të vetëm, me cilësi konkurruese dhe 15 vite garanci, kësaj here edhe me një ofertë të papërsëritshme, me plot 30% kursim, një telefonat larg dhe bëhet i juaj, duke nisur nga 34.290 lek. Nxitoni, pasi këto janë sasitë e fundit. Si moderatore, më duhet të jem gjithmonë në formën time më të mirë. Më duhet energjia dhe qetësia, përqendrimi dhe relaksi. Dhe për këtë e kam një sekret, një gjumë cilësor. Këtë mbështetje më ofron dysheku iMemory S Plus prej një kohe të gjatë. Falë tij, zgjohem plot energji për të nisur një ditë sa më produktive. Gjumi më bën më kreative dhe kreativiteti shprehet në gjithçka që unë bëj, edhe në ëmbëlsirat e mia të preferuara. Dhe e dini çfarë më pëlqen më shumë? Shtresa antibakteriale. Më mbron nga pluhuri dhe nga bakteret. Kështu gjumi im është i qetë dhe lëkura ime është e freskët çdo mëngjes. Nuk është vetëm rehatia, por është edhe mbështetja. Dysheku iMemory S Plus ka tre pozicione të personalizuara fortësie. Kështu, mbështetet mirë shtylla kurrizore, por edhe muskujt e mirë relaksohen pavarësisht pozicionit të gjumit. Dhe falë kësaj mbështetje të përkryer, unë e nis ditën pa dhimbje dhe me shumë energji. Dhe a e dini çfarë më bën të ndihem më mirë? Kur e di se dita ime ka filluar dhe ka përfunduar me një dyshek të tillë. Për një gjumë më cilësor, për një ditë më të mirë. Zgjidhni edhe ju dyshekun iMemory S Plus, sepse një gjumë i mirë është fillimi i gjithçkaje të bukur. Thënë mes nesh, nxitoni, sasitë janë në mbarim. Porosisni tani dyshekun Dormeo iMemory S Plus me 8 mënyra kombinimi në një dyshek të vetëm, me cilësi konkurruese dhe 15 vite garanci, kësaj here edhe me një ofertë të papërsëritshme, me plot 30% kursim, një telefonatë larg dhe bëhet i juaj, duke nisur nga 34.290 lek. Në katalog kemi disa përmasa të ndryshme. Nxitoni, pasi këto janë sasitë e fundit. Nga të rrotullohesh të dhëmb, nuk duron dot më. E kështu bëhesh edhe një gjyshe e mërzitshme. Është koha për një zgjidhje. A mos po harron diçka? Zgjohu, ti nuk po fle siç duhet. Eja në Dormeo dhe përfito nga muaji i gjumit. Nxitoni të përfitoni nga uljet deri në 70% kursim. Përfito uljet më të mirë. Nxitoni, koha është e kufizuar. Nëse do energji, bëje gjumin me Rati. Dormeo sjell për herë të parë shtresën e re dhe me teknologjinë më të fundit Dormeo Octa Smart, shtresë speciale e krijuar me susta prej sfingjeri Octa Spring. Këto susta i krijojnë trupit mbështetje ideale, duke kombinuar butësinë e sfingjerit me elasticitetin e sustave, duke sjellë kështu një veçori që e gjeni vetëm në Dormeo. Sustat prej sfingjeri Octa Spring. Jeni kurioz të mësoni se si kjo shtresë i arrin veçoritë e saj mbresëlënëse për të përmirësuar rehatinë e gjumit? Sustat Octa Spring në brendësi bëjnë lëvizje tredimensionale sa herë që ju shtriheni. Në strukturë ndodhen tre zona të veçuara butësie për gjymtyrët, shpinën dhe kokën. Gjithashtu, sustat i përgjigjen formave dhe përmasave trupore, duke shpërndarë njëtrajtësisht pikat e presionit. Vlen të theksohet se Octa Spring është teknologji që i përshtatet kujtdo, pavarësisht formës apo peshës trupore. Dormeo Octa Smart, shtresa e re dhe më e veçantë vjen në muajin e gjumit me 40% kursim. Kjo shtresë është e krijuar me sustat prej sfungjeri Octa Spring. Këto susta i ofrojnë trupit mbështetje ideale, duke kombinuar butësinë e sfungjerit me elasticitetin e sustave, duke sjellë kështu një veçori që e gjeni vetëm në Dormeo. Sustat prej sfungjeri Octa Spring. Telefononi tani në numrin në ekran dhe zgjidhni shtresën Octa Smart për rehati të shtuar. Nxitoni të merrni çmimin më të mirë me 40% kursim. Nxitoni, koha është e kufizuar.